Dyer tu hapën për mërgimtar. E bashkë me vajzën e tyre, Bedri Huruglica e Ramadan Rama, për herë të parë po shohin nga afër institucionin legjislativ. Kjo në kuadër të aktivitetit tradicional bashkëdhetarët në kuvend, të organizuar nga kuvendi Kosovës. Ja shumë e mirë, për herë të parë kemi orë me vizitu kuvendin, na vim nga Zvicra, jetojmë këtu në fushë Kosovë, kena banesën, kështu që mirë. Me gjitha të ata kanë kërkesa për legjislativin. Kësha darë që ma shumë diçka me bo, po që sa ma shumë për fëmi. Mjekësia është pak e dopt. E për shkak të punimeve në salën plenare, pritja dhe bashkëbisedimi me bashkëdhetarët po bëhet në ambiente tjera të kuvendit. Kurse deputeti që po i shoqëron ata, Avni Deharit, vizita nga fëmijët po jep një ndjesi të veçantë. Po kjo është një kreaci e veçantë, se fëmijët i mbajnë mend vizitat që i bëjnë edhe ngjarjet që i përjetojnë, edhe këto kanë ndikim të madh. Ata përpojnë shumë mirë mërgjimtarë që i marrin edhe fëmijët me veti, po edhe për neve është një gëzim i veçantë kur i shohim që vinë. E përveç nga Zvicra, në kuvend erdhën edhe mërgjimtarë nga Gjermania e Suedia. Se kisha para menduar që vjen një ditë në shtetanin parë si liri me armë i vizitu, të janë, kjo është një ndërtesë që është themeli shtëpis, ku vendoset gjithë shka, për të mirë për të keqë. Ndërsa për fëmijët, ardhja në kuvend ishte e këndshme. Më bajnë se kum ditë që kena me harë që të, e one... Qështë po duket që kjo arë? Duket mirë. Mërgjimtarët shprejnë edhe dëshira që i kanë për pasardhësit e tyre. Patëm qef me këshyrë kuvendin se zakonisht i këshyrë mi lojmet, interesuam për Kosovë edhe shpresojmë se edhe fëmija e kanë interesin si na dikur ma vonë. Për mu e shumë e rëndësi që një mas pak të dy henëve të bimë Kosovë, që ta dim prej ka e kanë prej ardhen, që kanë qef me orë në vendë në vetë. Kuvendi Kosovës do të jetë i hapur nga ora 8 deri në orën 16 edhe ditën e premte.